Urdhro, Luciano Boçi. Zoti Boçi. Kryetar, zoti Peleshi, kur ka marrë fjalën në seancat e mëparshme, ishte fjala parë dhe kam përcaktuar, kam paralajmëruar që po tentohet që kjo hapësirë të bëhet një hapësirë pa arsye. Pa thënë hapësirë e çmendur, se më dukesh fjalë shumë pejorative, me ngarkesë emocionale. Por sot po e shoh që kjo hapësirë jo pa arsye, po bëhet tërësisht e çmendur. Sepse ju listuat një seri projekt ligjesh, shumë të rëndësishme. Dhe të gjitha këto projekt ligje i keni ndërkallur, ndërfutur, përmbledhur në një seancë të vetme. Dhe kjo është komplet pa arsye, sepse dhe krahasimi me hapësirën e çmendur është i logjikshëm këtë rast. Por ajo hapësira e çmendur përtej parlamentit ka një arsye objektive. Është pa dashje, po të bësh i çmendur me dashje, bësh qesharak, ka shumë forma për të bërë qesharak. Te parlament po e bën i çmendur dhe qesharak njëkohësisht. Sepse ato projekt ligje që listuat, që ne i kemi përpara, secili prej tyre mund kërkonte seancën vete. Nuk po themi këtë gjë, nuk e kërkojmë, është ekstrem, po të fusësh 19 projekt ligje, kaq të rëndësishme, në një seancë është për t'i kaluar kot, për t'i hedhur syve shqiptarëve, publikut. Pse duhet ta bëjmë me këtë gjë? Pse nuk shtojmë seancat, është kërkuar dhe më parë nga kolegët e mi. Hajde të shtojmë seancat e parlamentit. Nuk ka asnjë ndalesë për ta bërë një gjë të tillë. Kjo është për ta bukos parlamentin, për t'i marrë frymën parlamentit. Sepse e keni pas objektiv dhe e keni objektiv. Ky nuk është parlament, është kiosk. Hajde të kalojmë këte, atë. Projekt ligje shumë të rëndësishme është projekt ligji për komisionet hetimore, do debat. Për dhunën, do debat. Dhe normal të gjitha projekt ligjet e tjera duan debat nga parlamentarët, sepse për këtë punë janë zgjedhur, sqarojnë edhe zgjedhësit e tyre. Në qoftë se ne vazhdojmë kështu, atëherë kjo nuk ka kuptim. Shtoni seancat, ka qenë kërkesë dhe jona në konferencën e kryetarëve. Ju lutem shumë, reflektojeni një gjë të tillë. Mos e çmendni më shumë te parlament. Faleminderit. Faleminderit, zoti Balla ka kërkuar fjalën.